Xhamia e re e Cerrikut cilësohet si jashtë juridiksionit të komunitetit musliman shqiptar, por sipas imamit të saj, Krishnik Çili, ajo mbetet një objekt kulti brenda të gjitha parimeve të islamit dhe ligjeve të shtetit shqiptar. Ai argumenton se nuk bëhet fjalë thjesht për një xhami, por për një qendër fetare islame dhe për këtë qëllim janë ndjekur të gjitha hapat ligjor, duke mbledhur firmat e banorëve dhe duke e miratuar më pas në Këshillin Bashkiak të Cerrikut. Xhamia, ose siç e cilëson ai, qendra kulturore fetare, po ndërtohet me fonde të ardhura nga besimtar, biznesmen dhe filantrop të ndryshëm. Imami i xhamisë së Cerrikut shprehet se do të pranojë çdo zgjidhje të KMSH-s, mjafton që imami të jetë brenda rregullave të fesë islame. I pyetur për qëndrimin ndaj ISIS, imami shpreh qartë kundër çdo lloj terrori dhe padrejtie kudo që ajo ndodh, qoftë në Francë, Amerikë, Kinë, Suedi, Siri, Afganistan dhe kudo. Islami nuk prodhon dhunë, thot ai. Pasi në librin e shenjtë pasqyrohet bashkëekzistenca mes muslimanëve, krishterëve dhe jehudëve.